Po, marrëdhëniet me vjerën si janë? Në fakt, vjera ime më mori sot në telefon dhe më tha më kanë marrë atë të YouTube channelin këta, sepse deshën një përshëndetje nga unë. Okej, po e tregon me Floriana. Nuk e pas kam bajtur fare. Dhe kjo tregon që marrëdhëniet me vjerën janë shumë të mira, nuk është se është fare problem. Ajo është pjesë e familjes sigurisht edhe shumë mirë, ne jemi të lumtur. Ja, patjetër, unë doja të ngacmoja lidhur me atë që u shkruaj në për portale këto sigurisht. Floriana ja prish pak qefin vjerës sepse do më dhënë për shkak të bindjeve politike dhe angazhimeve. Ose vjera ja prish qefin Floriana. Ja, këtë duha marim vesh neve, Floriana. Me gjitha të... Ka patur da një diskutime mes jush? Sigurisht, pa tjetër. Qëfar ndodhi? Ka patur diskutime. Gjistime veshjemi. Ka patur diskutime. Se që da dini ju video mesaj nuk ka. Që të sjarohemi video mesaj nuk ka. Jo, sigurisht që ka patur diskutime, sepse bindjet janë të ndryshme. Unë e di që vjera ime është djathë gjithashtu. Me gjitha të, ajo ka tjetër mëndësi përsa i përket arritjes asaj Shqipëris që ne dëshirojmë që të kemi. Dhe normalisht nuk e ka përqafuar angazhimin tim, por unë nuk e kam shumë problem këtë gjë. Jo, me mërë, normal. Sepse kam marrë vendimin tim, e mbështetur nga im shoqë, sigurisht, dhe kjo tregon që ne jetojmë në një familje demokratike,